Lëvizja Besa ka reaguar për raportin e ndjeshën vë indexin e korupcionit, ku Maqedonia e Veriut rënditet në vendin e 85. Si pas Lëvizjes Besa, raporti Transparency International vë indexin e korupcionit, edhe njëherë kër raport ishte mjafshet të suas për Maqedonin e Veriut, tuk e radhitur në vendin e 85 në bot për luftën e korupcionit nga 180 vende sa janë gjithsej. Si pas raportit, Maqedonia e Veriut shumë nga dalë po bën hapa në luftimin e korupcionit në të gjitha sferat. Edhepse që veria e vendit dykur mburej me këto shifra, Tanias nuk e kometon fare, duke pranuar në heshtje dështimin e saj për depolitizimin e institucioneve, luftimin e korupcionit, administrat me efikase si dhe gjysor të pavarur, thuet në mes të tjera është në reagimin e lëvizjes besa. Më tutja Lëviza Besa ngritë shqetësimin e saj se mungon vullneti për luftimin dhe parandalimin e korupcionit dhe se ne si shteta koma përbalemi me ndërhyurje politike në gjysor si dhe vjetje në gjdo institucion shtetëror. Edhepse qeveria gjdoher ka proklamuar se për të antarsuar në bëhej duhet të luftohen fenomenet negative, si pas raportit regohet se në këtë drejtim janë bërë shumë pak Lëvizje dhe se antarsimi vendit për mbushja të gjitha reformave është dhe tyra kryesore një vendi që pretendon të ardhme të jetë pjesë e familje some other European